qelmi një lokal. Të qelim be kësmet. A e ke po, krejt hallki qelim bunora, na shkojmë qelim lokola. E vërtet, Halil se zor, diqysh në Kosovë me, me pa lokal, pa diçka është So, zor. kjerri të kaka. Po unë i kum thirr krejt shokët e me janë Halil. Pa bre. Krejt unë i kum thirr. A din sa shokin e kam o Halil. A t'ja baj be edhe unë e pak ty. Bani bre zuj, hajt unë e kthej ballonin ti avan ty. Bravo zuj. Pasqyrën zuj, zuj pasqyrën s'pishë. Që të be vej kum sa mu ma pru dhurat për ditëlindje, jo për qito lokalin që e kum qelë. Që tash poshtë zotin, me zbat diçka pa thonë, na u kry. Alif, E, budol. hajde që kesh të Ai një ljoh. Aulat. Ku i ki dhuratat? E ljoh, po e ljoh. Që një për dajak kisha dhe ti kisha ja për Po hajt kisha edhe unë ja kum blenë dhurat. Jo kumpirat, jo kum... Ah, Jo kumpirat, se kumpirat i kena marrë në shtëpi. Ada ka gjitin e lasha. Mirë ja ke po. Përshëndetja jeni lodh. Mirë, a je mirë? Shëc? Qysh je? Qysh je? A je mirë? Kalaj për ty. Që edhe për ty? Po, më shpinjo. Që edhe për ty. Pas ke bo kaq kallabllak shëc? Që? Që edhe për ty veç me Ama edhe thoj. për mu një, të kush, të kush kam qef? Jo, të kuqin për veti jam të Ani ljo, hajt. A e keni po, gjinja shkujnë qelim bunora. Unë me zujën vim qelim lëkola. Nese kena pas edhe tushin, po ja kanë gjitë dvorë, këtë diçka e myti. Piqet marej. Tu, valloj. Nëse pra, kjo Mirë. lokoli jam. Jo, të jam? Unë jam të qenë. Investimi ma i ri. Investimi ma i ri se valloj Halil me kallzu drejtën në Kosovë shumë shumë problem. Hajde zemër që ko? Hajde, kjo është shu që e jam në shkollë ku po. A që ke jo t'jashta? Po. Që ke është e jam? Hajde tip. Ha? E Halil në Kosovë shumë zor u bë me jetu pa e qenë një lokal, një diçka mi bë dy tri puna. Ma sot do t'i smeta. Po luj. Halil, a o çika djalë. Po s'ke orë me unë qika djole, jo, kina orë mi qenë lokalin. E, ma gore, ma gore. Pritës pak që këtë barë diçka me qenë lokalin, zuj. Me më- Shka me qelë, po s'ki nevojë me marr, po mos u lodh hiç o Halil. Ma do të mi pre shiritin, e ljo. Po, bani me çato do me preja. Qëto që? A je bi normal me harxhoj naftë pa Jo, lidhje ma se gazë s'ka, po. se runu, runu se ky s'ko, s'ko. Po, pse, e, jo? Madhe. Po s'ki nevojë me harxhu benzinë e naftë, a ke po sa u shtrejtu nafta. E qysh prehet shiriti? Ma ka që unë e lonë, shurin dolon Po i me. pa shkollë je, as nuk s'ka mësu qysh prehet shiriti, a? Jo. Kurra. Kur, së ka omër, po kur. Për shka ti ka folë zoti duhet, Me omër buk. jo, ta ka folë me kop shirit. A, mi përkdhel në i qikë. Pasha zotin, Halil, pasha Pa i zotin. dhe mama që t'ka Që folë. tu e lo kete, mshili kete, mshili e rëzaj këtu, hal. Jo, më ishë për të Po rëzuni t'ka e budalla. rëzaj. Veç unë e di çka ku më hek dhe o qelë kë lokal. Ti ka lënë durt me kop shiritin që është të qe. Po? Tani, masi ta kop, Mo, Me dham. Jo, me dham se u bo shtrajt dhami, budalla, 100 euro një Ka dham. zëmër të dham të meja. Ka dalë, ë, ti djol, ka dalë se, se kena qelë të mërzu. Ai ki tipin matria, Çfarë tipi ma tri mëra e ju këtë? pe them, Allah hile se do të veshkën me Po, kështu me zote, mos harro që tu kamerat i nxjerr mi pas shorduaj se kam qef. Ti del me kamera me punë. Ani, ani. Interesant, nuk e jam i vetmi njeri që kënosh në kur të shoh i kam dorzu. Shkrin na këtë të kesh. Po, E ti mu qëtë që shto sërë, mu të thësha një herë kesh e tani vishe, Po, ma tani fshishe lotin që ka isha. Zoj. Ma gor. Mas pari juve mirë se keni ardhur. Mirë se ju Na kena keni neru gjetë. neve, keni neru Arbenin, Jetunin, Armendin. Ma Zojen shumë edhe të Zojen edhe Halilin. Halilin, po. Tushi ju ka po të fola tonëve, nashta s'ju të ju interesu, po e jam jashtë me kamzu. Na dojna mi qelë lokalin, inshallah na shkon more mirë. Ha? Oj, këtë qenë. Zemër, hajde a pi prena shiritit? Se unë ta voj tepri. Jo. Po, zemër, Hajde, kapi. merre e kërshon. Bimi mu balunat, gjuj ke i sopi s'ko gojde. Si kum fryma si filiumi, se shtrejte. Po, zemër. Ha? Hajde. Zoj. Për hajt kofte. A e këllove të mrena? Po. Pasha zoj të Edhe para. ti po. Mere zoj, cicilluan ja. Flutura zoj me cicilluan, hajt. Ka. A për të këtë? Po. Pa ljo. A t'ja shkallëzej flet. A? T'ja bëj. Që pilot që të si bjen kohë ashta. Jo se si hanë e priti. A të ka zë historinë, a qysh, i kena vezën e me tushen, a këto. Kallëzeja zoj. Na, na e kena familja jonë, i kena shumë historia, tash më janë nisë ju tregu pasha zotin, në kënaq që tu kesh. Vaj ninj. Banim, se s'ko gole, na shtam tutën pak. Nuk hin tani Jo, la tonë më veresi. tutje të unë stutët. Veresi pju ka zë pi që toshit, veresi s'jakëne. Apo, pju ka zë një histori u kom vit një ri. Hajde që të, Po. një mama pak se më ka njerë me shtu jam i hekë në U pas kom vit i ri që ky vit i ri i kalume, edhe e patëm pas vitin e ri, se di a keni pas jo. a? Ja, veç na e kena pas. Veç na. Veç Po, na e kena pas. Veç na e kena pas vitin e ri edhe na. Shkurt u fletim. kom kjo. Jo, o budall. Shkurt vëllai. Jo, e ka rrok mesi korrikit edhe gushtit. Po, mes korrikit edhe gushtit. Po, edhe e bleti Halili do raketa. Si bllaka, qysh pe thonë qasesh, ne i ka ble. Edhe tash vallojna se kena dit që ai është me sahab. Jo. Jo, valloj se kena dit. Shka Me kena- seleshin, Ismet nga knena. Se po flet zoja. Po, e, qysh e pet Ismet, a? Po, Ismet, E ti Ismet. Ismet, qështu ka shkon me, me, me të kurdes, na ju shkon, na kena shku e kena koll ma përpara. Ku, ku sa trenen ma ka jo pa lidhje. Po vallai. Ah. Tri ditë ka nejtë në spital. Po, valla, Hajde më dhe për hajë, një herë të qiri të korë, tina mrena. Zune ma herët. Shtyja zoj, kush çelet? Çelet, çelet, po Çelet, tjetër po, me duhet do Kjo është këtë metodë, na jena teknologjia e re. Hin zoj me kom djath. Jo me yll, me kom djath. Dashur po dolla, hajde, jo, po i po Hajde zemër. Hajde shuqa jane ti, ti shkoj me shokun ta. Hajde të kqyrëm lokalin këtu. Hajde, pas ka sene me. Kofe te, te zoja. Te zoja jo, te gjapa po doll. E pse ja ke do në një kovës? Me kena të se vi që ne guzën e një. Mena, a mene. Qimi qesh. Jo, po. Valloj, s'o normal, që po mirë, video, s'o normal. Mos u çuditni se ky sa mirë me obën. Zoj, edhe një herë urime, inshallah. Që po ta jap një sheqer se si s'guxoj ma shumë se ne më humbë se gabove preki diçka që aty në tavolinë musafirëve unë ty të froj. Vjedhi, merre një sheqer, haje. Shqiponjën një herë ka bojnë se kam qef për hapje me bë shqiponjën.